Do të shkojmë të dy në një qytet të bukur. Do të martohemi dhe do ta kemi më të lehtë për dokumentet. Aty do të kemi gjithçka. Sa bukur kërcan. Atje mund të fitosh shumë para me këtë profesion. Ku na pret një jetë më e mirë. Nuk do të japë mundësia. Do jesh e mirë. Do jesh e pasur. Unë ka të vësh rrezikët e veta, po ambienti është i bukur. Do njohësh njerëz. Jetë ndër ushqim shumë para. Sigurojnë ata. Nëse flet me gjuhë huaj. Mos ki frik. Telefono në numrin 116006 ose raporto në aplikacionin Raporto Shpëto nëse dyshoni për raste të trafikimit të personave. Një telefonat është jetë e shpëtuar.